objekti i parashkruetur rishkrim të historisë deri tani, me sa kam vënë re unë, janë disa periudhë. Është periudha e komunizmit, ku ka disa klishe të tjera, si për shembull komunistët ishin tradhtarë të kombit, shikoni vetëm pushtetin, dhe këtu sillet si shembull banal tradhtia që i bëri Enver Hoxha Kosovës, ja la Tito ose tjerë tjerë, ndërkohë që ka një vlerësim dhe rivlerësim për nacionalistët. Nacionalistët quhen si njerëz që punojnë për kombin, jo për pushtetin. Dhe harrohet që komunizmi është një sistem politik që prodhon shumë nacionalizëm. Do të thonë një komunist është dhe nacionalist, është dhe njëri që luan me pushtetin. Kështu që është dhe kjo dikotomi që krijohet tani. Një periudhë tjetër që është nënshkruar, që është nënshtruar rishikimit të historisë është dhe periudha e Zogut. Zogu nga forcat e djathta paraqitet pra periudhën monarkisë si një personazh pozitiv, kurse nga forcat e majta është një njeri i cili e shtypi popullin dhe e lanë në varfëri. Vetëm ka një periudhë e cila nuk prek nga ky është gjetur rishkrim. Dhe kjo është shumë domethënëse. Pra ka një konsensus bipartizan. Kjo është periudha e rimbjetjes kombëtare, asaj që ne quajmë rimbjetje. Pse? Sepse si thua, kjo është periudha që hedh themelët e asaj që ne quajmë kombi shqiptar, pra gjuhës, historisë, traditës. Pra në rast se ne kemi tendenca për të rishkruar historinë e komunizmit ose të periudhës me të luftëra botërore, kjo bëhet për shkak të interesave të partive politike që shohin te këto periudha paraardhësit e tyre. Kurse periudha e rilindjes kombëtare, se thua, është një periudhë ku shqiptarët nga të dyja palët e politikës konceptohen si kur ishin të tërë bashkë dhe se thua në zonën vlerat kombëtare. Kjo është një periudhë që nuk prek, siç nuk preket, preket dhe periudha e Skënderbeut, sepse është një periudhë e lavdishme kështu konsiderohet.